5 kandidatura për deputet do të jenë në fletët e votimit të mërkurën nga 30 shtetor për antarësinë e Partisë Demokratike të Malësisë së Madhe. Këta janë përzgjedhur nga 32 emrat e propozuar nga vetë kjo antarësi muaj më parë, sqaron kryetari degës së kësaj partie, Anton Kokaj. Kemi çuar 32 kandidatura. I janë vlerësuar dhe në fazën e parë kanë ardhur 10 për të plotësuar të gjithë dokumentacionin. Nga ta 10 sot kanë mbërri 5 kandidatura. Kemi Aldo Gega, Aurel Margaj, Ermira Qobaj, Fatbar Zeka dhe Ramadan Likaj. Kokaj nuk e përjashton faktin se në proceset të tila ka edhe qefmbetje, por thekson se të gjithë duhet të kuptojnë se të rinve u duhet krijuar kushte për të angazhuar në politik. Të jesh pjesë e këtyre struktura duhet jesh aktiv, nuk do të mbetesh vetëm tek vretet apo pankënaqësitë që unë krijoj, para ne është grupimi dhe nuk është çështje individuale. Kjo është një grupim si vjen çdo ditë në rritje, çdo ditë ka risi të reja dhe ti do të jesh palë, do të jesh me hapat, nuk është faj i zhvillim, nuk është faj pse ndodhin zhvillime. Fajti është ja ti që pretendon të rrin aty ku ishte. Sigurisht kemi një 1000 sa antar, 2000 antar, diçka kështu. Por unë besoj që 1000 do marrin pjesë, 1000 sa do jenë pjesëmarrës nesër, se e shoh thashë një herë të interesimin e njerëzve domthon. E kërkojnë, duhet ta dinë. Besoj që do ndjenë kënaqësi, është fut një ky brez më i ri, një brez i mirë si mund, ku nga këta dy kemi pedagog në Universitetin e Tiranës. Në përfundim të votimeve në shkallë kombëtare janë forume drejtuese të Partisë Demokratike, ato që do të bëjnë përzgjedhjen përfundimtare të kandidaturave të votuara dhe integrimin e tyre në një listë në shkallë qarku, ku qarku i Shkodrës do të ketë sërish 11 deputet.